kur ka kaluar një javë nga dorëzimi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve i listave të kandidatëve. Sektorin e dekriminalizimit të prokurorisë së përgjithshme janë depozituar 3 kërkesa verifikimi. Euronews Albania u interesua pranë organit të akuzës, fillë pas dorëzimit të listave nga subjektet politike në garë, ku mësoi ekskluzivisht se 3 nga qindra kandidat në garë pa analizohen lidhur me të kaluarën e tyre, nëse janë ose jo të përshtatshëm për të qenë pjesë e garës. 2 kërkesa janë depozituar nga KQZ për 2 kandidat të pavarur që sipas burimeve janë Bojken Abazi, që këto zgjedhje garon në Tiranë, dhe Pal Shkambi në qarkun e Shkodrës. Shkambi nuk është një emër i panjohur për KQZ-n, pasi në vitin 2013, teksa kandidonte si kryetar i Partisë Popullore Kristian Demokrate Shqiptare, u gjobit nga ky institucion për mos respektimin e kuotës gjinore. Gjithashtu, prej vitit 2017, ai u zgjodh si antar zëvendësues në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, detyrë kjo që Shkambi nuk ka arritur ta ushtrojë asnjë ditë. Krahas KQZ, kërkesë për verifikim më të thelluar të kandidatëve kanë bërë edhe partitë mëdha politike. Partia Demokratike, përmes një kërkese të depozituar, kërkon një skanim më të thellë lidhur me kandidatin e dal po nga kjo sigël, Rezeart Tusha. Ky i fundit garon për kampin demokrat në qarkun e Durrësit. Në përgjigjen e saj, prokuroria e përgjithshme shprehet se procesi i verifikimit tashmë ka nisur për këta 3 kandidatë dhe në përfundim të skanimit, rezultatet përfundimtare do t'i dorëzohen institucionit që ka bërë kërkesën. Ishin diplomatët e huaj që vazhduan të këmbgulnin për pastrimin e listave dhe pas dorëzimit në KQZ. It's now with the Central Election Commission, and it's their job, along with the prosecutors, to vet these candidates. Tashmë këto janë me KQZ-n dhe është detyrë e tyre, por gjithashtu dhe e prokurorëve që të bëjnë shqyrtimin ose vettingun e kandidatëve.